Nga dita e hënë, ne do fillojmë thirrjen e dëshmitarve, me grupin e parë të dëshmitarve në fillim të javës, me mediat, specialistët, me personat përgjegjës në agjensinë e prokurimeve publike, ndërkohë që javën e dytë do të kemi personat politik, kryeministri Edi Rama ka konfirmuar pjesëmarrjen e tij, ministrat Ahmeta, ish-ministri Gjiknuri, por njëkohësisht dhe tre kryetarët e bashkisë që kanë qenë vendimarës në këtë proces. Tek Elbasani kemi një specifik, kemi ish kryetarin e bashkisë dhe kryetarin aktual të bashkisë, të cilët do të merren pjesë e hetimit. Ne kemi hasur një rezistencë nga ana e drejtorisë tatimeve, që i bëj sot thirrje publikisht të sjell të gjithë informacionet që janë kërkuar. Komisioni hetimor është në tagrin e tij të kërkojë çdo lloj informacioni, ashtu si çdo institucion tjetër hetues, sepse na e ka dhënë këtë tagër parlamenti. Dhe i bëj thirrje njëkohësisht edhe sistemit bankar atyre që nuk kanë sjell përgjigje, të kthejnë përgjigje, për ndryshe unë rrugën e butë, unë jam përpjekur në fakt në politikë gjërat që t'i bëja me fakte, me argumenta, duke u përpjekur që t'i bind, por rrugën e butë e kam përfunduar tani. Unë filloj paditë penale javës tjetër. Kushdo që nuk i sjell ato që i kemi kërkuar, unë do të vazhdoj me paditë penale.